Të dashur aktivist, të dashur mbështetës të Lidhjes Demokratike të Kosovës, të dashur qytetar të Republikës sonë, sot në selinë qendrore të LDK-s janë deponuar 148 nënshkrime të delegatëve të kuvendit tonë, nënshkrime të para verifikuara nga sekretariati ynë. Nisma dorëzuar bën thirrje për mbajtjen e kuvendit të jashtëzakonshëm të LDK-s dhe për shkarkimin tim nga detyra e kryetarit të LDK-s. Donse plot 207 delegatë të tjerë nuk janë bërë pjesë e kësaj nisme, në respekt plot statutit dhe të vullnetit të 1/3 së delegatëve tonë, siç dhe jam zotuar publikisht, siç edhe kanë vepruar gjithnjë, kam autorizuar sekretarin e përgjithshëm që të nisë menjëherë procedurat e nevojshme për mbajtjen e këtij kuvendi. Pas verifikimit plot të nënshkrimeve, do të caktohet pa asnjë vonesë data dhe vendi i mbajtjes së kuvendit. LDK ka qenë dhe duhet mbetet shtëpi e demokracisë. Prandaj nuk do të shmangem asnjë procesi demokratik, nuk do të ikë asnjë vote dhe nuk do ta mbaj asnjë detyrë kundër vullnetit shumicës. Në këtë pikë, më duhet po ashtu të njoftoj qytetarët e vendit tim se për shkak të kësaj nisme detyrohem të ndërpres të gjitha angazhimet për formimin e institucioneve të Republikës që i presni me të drejtë tash e sa kohë. Në këto rrethana, për shkak të kësaj nisme, nuk do të ishte as serioze dhe as e përgjithshme që unë të vazhdoja të negocioja në emër të LDK-s, ndërkohë që mandati im për të udhëhequr dhe përfaqësuar atë është dhënë në diskutim nga brenda shtëpisë time. Sado e vështirë, nuk do të besoj se bisedimet rreth parë kanë qenë arsyeja e ngutisë për kuvend të paprecedent. Për tani që ai thirret, ai mbi vendoset secilit angazhim tjetër. Fatkeqësisht, qytetarët e Kosovës do të pasojnë më së shumti në këtë drejtim LDK bashkë me ta. Zonja Zotrin, respektimi i procedurës së nisë nuk do të thotë se duhet të heshtim për rrethanat në të cilat kjo nisë fatkeqësisht po zhvillohet. Kjo nisë vjen në një moment shumë kritik për ne si parti dhe për vendin, për Kosovën si tërësi. Vjen gjatë bisedimeve për formimin e institucioneve, kur ne nuk duhet të kishim as brengë as kohë për apetite tjera përveç se bërjes së institucioneve të shtetit. Vjen vetëm pak muaj pas kuvendit të 30 janarit, kur delegatët tonë shprehën vullnetin e tyre të qartë, dhe vjen pas zgjedhjeve të qershorit, në të cilat zgjedhje LDK me gjallat e shënoi rritje. Nuk e fshej keqardhjen time, jo sepse do të dal përsëri para delegatëve, nga vota e vendimit tyre nuk kanë pasur dhe nuk kanë frikë asnjëherë. Madje në gjysmë mandati bëhet hera 3 që bëj këtë. Do të kisha preferuar natyrisht më shumë qetësi e më shumë mundësi për punë. E ndonjëherë pyetem, sidomos duke parë vrudhën e këtyre javëve të fundit kundër vetës, se ku do të ishim ne si LDK, sigurisht gjithë kjo energjia, ky angazhim do të drejtohej në ngritjen tonë në vend të betejës për karrike. Dhe ke qartë sepse sot jemi detyruar ta kthejmë vëmendjen sërish nga vetja tek një proces që mund të na dëmtojë pariparueshëm nga brenda, edhe të lë Kosovën pa institucione dhe potencialisht përballë zgjedhjeve të reja në vjesht. Në vlerat e mia, LDK do duhet sillej si shtëpi e interesave të qytetarëve, jo apetiteve për kryetarën e karrikën e kryetarit. Karrikën të cilën aq shumë e lakmojnë e aq pak e kuptojnë. Le ta marrin fundja, por kanë mundur ta bëjnë me më kujdes, jo për bashkëpunëtor, por për popullin që shen, që vëzhgon, që dëshpërohet, por me zot të vepron. Të jeni sigurt, ky popull do të veprojë. Nuk mund të fshej as shqetësimin tim për atë që kjo nisë mund të shkaktojë LDK-s. Në historinë tonë 37 vjeçare nuk ka pasur në praktikë të tillë shkarkimin e kryetarit vetëm pak muaj para zgjedhjeve të rregullta partijake e vetëm pak muaj pas konfirmimit partijak. Nuk e kuptoj ngutin, as kohën, edhe më pak zellin për të rrezikuar LDK-n. Citjet e jashtme do të venitën shpejt, do të mbesim sërish ne, vetëm ne. Kjo shtëpi nuk definohet nga ata që projektuan shurin e saj e që në çdo çarje minimale projektojnë për çarje maksimale. Kjo shtëpi ndërtohet vetëm nga antarësia e saj, e tyre ka qenë gjithherë. Unë kam bërë gjithçka dhe do të bëj gjithçka që kjo shtëpi të mos dëmtohet, por nuk mund ta mbaj përgjegjësinë për një proces që nuk e kam nisur, nuk e kam dashur, nuk e kam pritur. Përgjegjësinë për këtë nismë, për dëmet që mund të krijoj dhe për pasojat që mund të lërë LDK-s dhe vendit, do ta marrin ata që e kanë nisur, e kanë organizuar dhe e kanë zgjedhur ta sjellin në këtë moment. Dhe jam i bindur se do ta bartin, ndonse atëherë do të jetë vonë e do t'i kërkojmë ditë si këto. Gjithsesi, unë do ta bëj detyrën time. Nuk e kam kërkuar këtë betejë, por nuk do të iki. Do të dal përballë me qetësinë që më jep e drejta, me dinjitetin që e kërkon përgjegjësia dhe me vendosmërinë për ta mbrojtur rrugën tonë, siç kam bërë në 3 kuvende deri tani.
kam besim të plot të njerëzit tonë, të gjykimit tyre dhe të fuqia e një shumice që nuk nënshtrohet ndaj presionit, zhurmës apo interesave të çastit. Mbi gjitha do ta pranoj çdo vendim, mbi gjitha do ta mbroj çdo vendim, sepse asnjë pozitë nuk është më e madhe se besimi i njerëzve, asnjëri prej nesh nuk është më i madh se sa lidhja demokratike e Kosovës. Dhe asnjë interes para asnjë karrike personale nuk mund të jetë më i madh se Republika jonë. Sot, po ashtu mendjen e kam tek njerëzit tonë, tek gjithë ata me të cilët bashkëstuam në këtë kohë, tek ata që kanë qëndruar në ditët e mira, dhe të vështira, tek ata që kanë dhënë kohë, mund dhe zemër për këtë shtëpi, tek ata që son ndjen të lënduar me drejt, shqetësuar me drejt, zhgënyer me drejt nga ajo që po ndodh tek ne. Atyre dua t'ju them mos e humbni besimin. Luftoni për atë që besoni. Luftoni me bindje, me dinitet dhe me dashuri për LDK-n. Luftoni me fjalën tuaj, me guximin tuaj dhe me të drejtën që a jep kjo shtëpi, kjo demokraci. Mos lejoni që zhgënjimi t'ju largoj, mos lejoni që padrejtësia t'ju hesht, mos lejoni që asnjë interes i tyre që kurse dashnë LDK-n të përcaktoj fatin e shtëpisë. Dhe mos lejoni që askush t'ju bind se zëri juaj nuk ka peshë. E ardhmja është në duart tuaja, qëndroni sepse jeni forca e vërtetë.